Pa, pa, pa. E runa Zot, çka s'po bëjka anmikun pik ditës. A, pa, pa. Umniqi dreqi Bogovic, si bën, si farvoe, për beter me sy kur s'kum po, në pik ditës midis Prishtine. A, pa, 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 pa. Hala që si adaleti unë e s'kum poe. A, pa, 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 lale, bre. A, pa, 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 lohi. Pa, pa. Lale, mare. Oh, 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 pa. Oh, demokraci, demokraci. Pa, pa, pa. Pa, lale, mare. Tash ti tje farbuet dine dhe me fol. E, çka si bën vaki, kësaj Kosovën tonë të lirë, ndërkombëtare, nën protektораtin e anmikut. A nale mëre, ka veti në di me fol një bërë. Ha? E? Vëj vu! Vëj vu e dreqit! Ej! Ue shejtan! Apo më nina, ja! Ej, mos bërtet more, gjo more, mos bërtet. Po dolla. Pasha zotin po falta. Pa nalë më ta veti. Ej, mëre shejtan, pe kohit ti. Prej katunit nonës tone. Ue, pasha zotin, po falta tje vu. Pa nalë ta veti dhe herë. E pe kohit ti ardhë, bre, hej. O, prej katunit nonës tone. Ti që? Zec? Ha. Që po bëra të mëre tërna kop, mëre. Po, po, po. E, dreqi. Po, Po nuk po dolla. Pa ja vënë bracin, po më nëhna me bo nivo si bashkësia ndërkombëtare. Pa me shë, ti çfarë vë, pas ka bo bashkësia ndërkombëtare, ajo. Peshë, peshë, si më qarrue. Po nuk po marr vesh asu çfarë bëthe ka bo gjithë këtë vë, mëre. Apa. Gjithë vë e ka bo kryeknusi i Kosovës ndërkombëtar. Qëto, kaj? Jo, mëre. Po, vëlloj cim, po neve as pulat vës po na bojnë. E këtyne ndërkombëtarëve edhe knusi vë jo bon. Bile, si, peshe vet. Çka s'bën vaki? A, pa, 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 pa. Jo, jo, vakia ka bo, ti peshe vet. Ja ka nis po pak me lëviz bracim. Këre ti, mos pure, e peshe qitë vu. Kjo është vu e betonit. Këta ma vonë ka me bo një vu të dukotit. Çka s'po një ka njeri, mëre leca? A, va, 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 va. E mëre cim, po ti çka s'ki me një në Kosovën e shliru me mëre cim. Po ati që kur të bën më qelë që kjo voja ndërkombëtare, po kanë me ani zonën shqiptarëve në krejt botën nga shka po të. E mire, kur pas ka me qelë kjo vë, leca? Kjo rrafsh mas 1000 vjetëve. Hehe, mëre leca. Te kë ka naj varhajgaret për ditën e plumagjive ndërkombëtare, leca. O hajvan, mas 1000 vjete në këtë botë njeri gjallë s'ka me met. Jesin bracim, jesin. Jesin djemë tuqe. Të nej, hajde, jesin djelë të djemve tu. Të nej, djelë të djemve, djemve, djemve tu. Mas nas për teze tua, që i një këtë gjollë. Veç vallohin me që të gjallë, e në përjetëfsh, mileniume, që të këmon. Po ti dy herë ke më derë, dy herë ke më cërë. Çka s'bo vaki? Veç, ku me di çfarë adaleti del pi kësaj vue, mëre lec. Farë shqiptare, bracim, kur qelet kjo vu, kanë me fitu që atëherë shqiptarët, bre, vallohi be, po të bëj. Mas 1000 vjete, a? Po, bre, sa ashtu të shka, mas 1000 vjete. E mirë, lec, kush ti ka kallzu ty gjithë të prolla, a? Këto, bashkësia ndërkombëtare e cim. Po ata kur që s'po bëjsh në cim. Er e tërë veç prolla po kallzeshin. E, Kallzojnë, kallzojnë. Qysh s'kallzojnë? qëre cim. Në gjithë vo kanë me shti letrat krejt shoqatat edhe partit politike shqiptarëve, po du me thonë e të plumagjive, e të pulagjive, edhe këtu kanë mi votue propozimet e veta për kushtetutën e Graçanicës. Po veç, për liri, edhe për demokraci multietnike me 1 milion probleme politike. Vallohi po. Jo, mëre. Po, mëre, vallohi. Se nga çka po tham. Qatë kushtetut, leshi se she. Po, po vaki se she. Po, po vaki edhe she. Po vaki janë gjithë. Po vaki kur s'janë gjithë. Po vaki e një. Që po se një. Po vaki i me erë. Që ty ben ti ke marrë erë. Veç nga që po them. Në vitin 3000, vallohi kur të merr vesh, gjonë s'ke me marrë vesh. Pse? Po dhe ti je si gjonë bre ci. Ty ben të mora vesh kur gjë, leca? S'ki nevojë bre me marrë vesh, thash. E merë vesh ti në vitin 3000 bre kur qilet kjo vo, nga çka po të thom. Po i valloj se di, shka me thonë lec, veç. Masi ja paska nis kjo bashkësia ndërkombëtare me na nimu, po të me thonë, me bo vu, kojmi që do të bëhet mirë. Se desa ke ai kushneraga, kogja fort jam kon pas tutën që du më ma marrë buken me humor. Po, ke shkoje, sen nuk boni. E tash, mas erdh ai hakerupi, o dro që ja merr buken qumilit me mualifet Gjakovës. Gole to. Kushneraga, ke shkoj, e s'boni kurgjo. Ky bili hakerupi e boni një vu. Qa ashtu bre Cim? Masi e kena bo na kushtetutën, e bojmë zgjedhjet e lira, na atëherë na kena me bo himnin kombëtar. Nga çka po tham? Jo, buleco, s'ka nevojë na me i prit zgjedhjet, hiq. Na mujna me bo himnin menjëherë vetë. Bashkësia ndërkombëtare fjalët na i ka caktu, vë na ka pru, na menjëherë mujna me bo himnin vetë. Qe, leco, a t'ja nisëm? Ja, Cim, mos më përzi mu, për me knue, t'ju që kanë kjo punë. Rapa dup, rapa rup, na luti, rapa rup, rapa dup, na veç pak të bina të farë elementin, rapa rup, rapa dup, rokoko, OKB-ja boni vu. Ha, mirë po, rapa dup, rokoko, rokoko, OKB-ja boni vu, rokoko, rokoko, rapa dup, rokoko, OKB-ja boni vu, rapa dup, rokoko, rokoko, OKB-ja boni vu, hop! Pa, rokoko, rokoko, OKB-ja boni vu, rapa dup, rapa dup, rokoko, OKB-ja boni vu.